të paqartë se çfarë do ndodh me pronat e tyre. Banorët e shtëpive që preken nga ndërtimi I stadiumit në Shkodër takuan prefektin Paulin Radovani. Ne kërkojmë prej tejet me çije janë angazhuar në qytetin e Shkodrës, me shku me pa një atë hartë, me na kthy një përgjigje. So much salt, se këto nispodina. Lën me rrallë. Si? Nispodina. Nispodina do të na përgjigjen ty më ndaj. Nispodina se çfarë bëhet me ne, e do kuptoj. Ti kërkon zyrtarisht po dit çfarë bën. Po po sigurisht. Muhabeti fillon atë ditë kur kam kanë bajsa ku kena kanë, I tha zoti kryeministin e natyrë shku te stadiumi. Atje na presin e thash njerëz ty protestu. Po në kanë dëshmitar Pavlin Sterga dhe kush ka kanë tjetër dhe Mos Artisi dhe një kallabllëk. Mira mi taku I thash se do janë hallëxhi. Mire ketë, I tha ty hin makinë. Kala për para, ka qka kënë tonë muhabeti, ka muan në telefon, Sokolin e ke ka muan në telefon, mos më një rraj, ka marrë dhe jo ka më thonë. As takimi me prefektin Radovani nuk u shërbeu për të sqaruar. Banorët thonë se përgjigjet që marrin nga institucionet janë konfuze. Nuk janë për popullin, është kotë me folë me ta, është kotë. Ka vend tjetër ku me bë parkingun, është sheshi stadiumit ku ka kënë historikisht. Në thashtë që se ka pa stadiumin kur, prefekti. Kjo ishte Barceleta më e madhe që nime, se ka pas stadiumin e sirë, asë nuk e dite ku ka kënë sheshi stadiumit. Do t'ju një maj, do t'ju një maj, asë gjo specifike, unë një drejtova personalisht pytjen cila ka me kënë një majote konkrete, absolutisht asë I përgjigje specifike, kaqë. Banorët e lagjes Ahmet Hadjia të Shkodrës kanë protestuar disa herë kundër prishjeve të shtëpive të tyre. Janë rreth 100 familje që jetojnë në 30 banesa. Që dhe shemben për ndërtimin e parkingu të stadiumit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se stadiumi do të jetë gati në tetor të 2015-ës.